Bashkë me rritjen e prurjeve hidrike, Fierza është ndërruar në një basen betesh urbane. Prurjet e ditëve të fundit, si pasojë rreshjeve, bashkë me ujin kanë sjellë në liçenin e Fierzës edhe sasira të konsiderueshme mbeturinash, kryesisht të Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut. Pamjet nuk ka nevojë për koment. Edhe pse vit pas viti autoritetet e Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës janë zotuar të vendosin në rjeta pritse për mbetjet, një gjë e tillë nuk ka ndodhur. As Kosova dhe as Maqedonia e Veriut, që nga viti 2016, nuk ka ndërmarë as një hap për vendosin e rjetave pritse të mbetjeve, duke bërë që në periudat e pranverës dhe vjeshtës, Fierza të kthehet në një vend grumbullimi masiv të mbetjeve urbane. Ndërkohë prurjet në këtë liqen, vjojnë të jenë në kapacitetet të knajshme, me rreth 560 m3 kub ujë në sekond, ndërsa niveli është rritur me gati 10 metra, duke kapur kuotën e 266.36 metrave.